përshëndetë që kushtë të ndëruar. Unë sot për pjatën time do të gatuaj tortën me perime. I kemi tani shtu festat e nëntorit dhe ju kisha preferu një recetë shumë të mirë. Ajo përgatitet kështu. Spare e boni një pyre prej patateve, pastaj fërgoni qept, karotat, magdanozi, burdat. Është një recept shumë e mirë, të cilën mund të kombinoni. Unë e boj me këta përberës që janë, por ju mund të zgjedhni cili do përberës tje. Por baza është pyreja. Atëherë po fillojnë. Spare merni dhe i fërgoni qepet me karotat. Dhe deri sa të skuqen qepet, ndërkohë një kosisht, filloni me fërgu edhe këpurdhat. Zakonisht këpurdhat nuk lanë, por interesant këtu kur ne i blejmë gjithmonë janë me do pjesë që duhet të lanë, pranda i lani, i kulloni pak dhe i fërgoni vetëm kështu thatë në vajë. Këpurdhat zakonisht fërgohen për 5 minuta në temperaturë shumë të lartë. Vetëm me yndyrë, edhe me pak kryp. Deri sa të shterët uji. Pas të janë kuqur qepët pak, jashtoni 2 karota, të cilat i grimësoni. Dhe të ashtë dhere sa të fërgohen këto, atëherë fillojnë me përgatitjen e pyres. Pyreja e boni si zakonisht. Dhe me thoni, i zini patatet vetëm me kryp, dikun për afërsisht, për një tepsi 22 cm, dhe me thoni ose për kalupën e tortës, i meni dikun dheri në 5-600 gram patatet, dhe me thoni të qëruar ose komplet në shtusia. Dhe kësaj, jashtoni një vej, Qumësht të shtoni gradualisht për me ditë se sa duhet me qenë pyreja e trashë. Dhe më thonë, këtë duhet me u pregatit ashtu si me qenë në formë të brumit, të kohë. Të ashtoni pak gjallë. Kjo është pyreja, por dalim prej asaj pyres të zakonshme, sa duhet të shtoni edhe pak mirë. Ta që shtoni dikon 150 gram mirë. Brumi duhet me qeni but dhe i lmajt. Pra ndaj, i shtoni qumsh si pas nevojës, nështu që shjo mërmenja që shtrihet let dhe piqet ma mirë. E rihni mirë, munën edhe me përzi edhe me mikser nëse doni, por munën edhe kështu me dorë edhe ta fitoni një brum të lmajt dhe të butë. Besoj që njafton, më thonë që kjo është vesh një forme mirë. Edhe një kështu një kalup për tort dhe e prini një letër për pjekë. Letërën për pjekë e lyu një kështu me pak vaj dhe e veni një kalup për tort. Në pjesën e poshme të kalëpët e venim pyrenë.
Pasta e bëni rrugën pak me vaj, që ta shpërndani ma let, dhe e shpërndani këto në kallëm. Dhe tash, pasi keni mbulu të psinë anash dhe në mes me pyre, atëre i zbrazni këpurdhat. Dhe pastaj i veni karotat me qip. Dhe kjo është e gatshme. Tani e meni, e mbuloni me një foli, sa mos mu pjek kjo. E dhez një furën e 180 gradë dhe e pjekoni dikun deri në 50 minutë. E mbuloni kështu me një foli, që mos të ligjet. Dhe e veni në furë. Dhe këto e leni të piqet në 180 gradë deri 50 minuta. Dhe tash të shikosh të ndëruar të shokëm nëse është kuq, e nxjerrim prej furës, i vejmë pak kaçkavat dhe e kthejmë për një 3-4 minuta prapë në furë. Po është kuq pak, edhe tash e marrim. Ja qesim kaçkavallin për mi. Dhe e kthejmë për deri sa të skuqet kaçkavallin, më thonë, dikon për një 5 minuta. Dhe ja shikues të nderuar, torta me perime është e gatshme. Ju këtë mund të servoni vetëm vetë kështu, ose si paraqer, ose si shtojt, me qëka të dëshirani. Por, të gjitha këto perime që unë e bona tortën me to, me këpurdha, me këqep, me ase, ju mund t'i veni përbërësit qëfar të dëshirani. Dhe me thonë, atë dëshirani kungulesha apo diçka tjetër, ajo është në varët prej dëshirës t'juj. Dhe kjo është tani e gatshme. E zbukuroni pak me fijet magdanozit. Dhe ja shikues të nderuar, një recetë shumë të shijshme dhe të mirë për ju. Deri në emisionin e ardhshëm, unë ju përshëndes duke ju uruar gjatë të mirë.